Po, përshëndetje. Kjo rrugë që është shtruar, që e shikon në këtë pjesë që është këtu, e ka shtruar me shpatllat e veta. Se këtu ka qenë si knet, siç bere dhe kronikën matan. Telat na kalojnë si për shpive. Telat e Enver Hoxhës janë, ato tela vazhdojnë akoma, vetëm me parat e tona. S'ka, korrent s'ka, gjitha s'kan, tu vazhdon posin me sjet. Keni kërkuar që ndryshohet transformatori? Po, kemi kërkuar, po akoma nuk kanë. Vajtë në bashki. Ka vajtur ankesa, po neve akoma nuk kemi në atë pjesë që të na thonë okej. Jo, po. Me energjinë elektrike këtu në Unë jam një banore e fshatit Qerreti Vjetër, familja Musakri. Jemi 45 familje që kemi kaq vite, 30 sa vjet demokraci, që as korrent kemi, as rrugë. Rrugën e kemi mirëmbajtur me para tona. Të 45 familje që janë të gjitha të banueshme, kanë ik, fëmijët kanë ik anej, po janë prindrit këtu. Kemi investuar me para tona. Korendi, i kënaqëm makinat e hekrave me elektroshtëpiake. Vemi blejmë atje, vemi zihim dhe me ato, vim shtëpi një muaj digjen. Tani çfarë të bëjmë ne? Na bini korendi, kemi kaq vite, do bjem, do bjem, do bjem. S'kemi punë me politik, nuk jam as në një krahu, se unë fëmijën, djalin dhe burrin e kam jashtë shtetit, nuk më intereson politika, kush të bëj punën, të marri paran, kush të bëj për popullin, marri votën, këtë jemi ne, kemi ankesë, këtë gjë. Erdhi djali vjet për pushime, u fut për t'u larë, u do që po në rele. Qa thua mami, hajde në Shqipëri, tha. Edi Rama në mire ka Edi Rama se ka njërë plejt vetëm, këtë i thotë këta janë imigrantët vinë në Shqipëri. Pa ato vinë këtu nuk lahen dot e mërzitën ikin, nuk shtin dot makinën ta binë te familja, se u prishet. Dhe kështu këto ankesa kemi, ne s'kemi punë, as për me politikë, asgjë. Ne duam rrugë, ujë, drita. Këto. Atëherë, ça të shtoj dhe unë, si që tha dhe zonja këtu përkrah meje, këto probleme kemi dhe ne, korrent s'kemi, e rrugët probleme kemi, çdo gjë, votat vini marrin, dritat i paguajmë, Kemi të rregull taksa. nuk kemi, me taksa jemi në rregull, ça të themi me tjetër. Ju si që shikoni dhe vetë, rrugë s'kemi, korrent s'kemi, telat e korentit do e kalojnë si për shtëpive, Që telet e Enver Këto Hoxhës. janë. Telet e Enver Hoxhës. Po, kështu. Po ku shkoni në shkolla? Shkolla ishte kalon atje dhe ikëm drejt dhe kthen këtej. Në përbalt kaloni? Jo të baltë, ama të xhadia, pa shikon atë derën, po që ka atë derën dhe atje shkon. Kështu është rruga juaj të lagja? Kështu është, por ka vetëm ra shumë shi dhe është bërë balt. Po këtu kaloni? Jo, ne kalojmë që andej. Përsëri balt është? Përsëri balt është, por nuk është aq shumë balt sa është këtej. Edhe vota mos na kërkojnë, se nuk i japim. Edhe emigrantët mos i kërkojnë, se erdhi ngeli palaraj, ngeli gjysmët. Djali im. Çfarë kërkoni? Mos kërkoj votime kot. Plotësoni kushtet, vim ne, vi fëmia, që t'i bëj zemrat vinë në Shqipëri. Unë e futa në kabën dhe pena pa të pompe. Çe ish kjo erë për këtë mësi? Çe ish kjo erë? Edhe hy brenda, u, ajo plaka. Unë atë në mora që lekë, era vënë. Nga pjesë pompa që mezër. Po dale me të raz vazhë, një ma telefon. Fare një të zben në ato që të kërkon. Po një të jo. E po mos gjitha.